Të nderuar miq të ungjillit, dashur vëllezër dhe motra, më krishtin një akuim së bashku takimin tonë për ditën e mesazhit të ungjillit të ditës. Si jemi në datën 12 nëntor dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga letra apostol Pavli drejtuar Korintasve, letra e dytë, kapitulli 5, vargu 1 deri në vargu 10. Ne do të përqendrohemi vetëm në vargun e parë të kapitullit 5 ku na thuhet: Sepse e dim që në uprish tenda e shtëpisë son toksore, kemi ndërtesë tjetër nga Perëndia, shtëpi jo të bërë me dorë por të përjeqme në qijet. Apostu Pavli është duke folur në këto rejesta në lidhje me vdekjen ndajnë e shpirtin nga trupi. e shikon trupin si një lojt qadrë ku banon shpirti. Dhe uh, ne dim se qadra është e përkoshme, është e dobet, pra aty njeriu nuk mund qëndroj gjithmonë. Kështu edhe në këtë trup fizik, material që ne kemi të trashëguar nga qifti par Adam i dhe Eva dhe nga prindri tan, pa tjetër që ne nuk mund të rim gjithmon. Do vi një dit që vdekja do në ndaj nga kjo trup, nga kjo trup i përkoshm, sepse vëndbanimi yn toksor do të shkatrojt. Por, përëndia, thot aposu Pavli, ka ruajtur një ndërtes për të futur shpirtyn. Shikoni dalimi që i ka ndërmjet qadrës dhe ndërtesës. Pra, këtë trup i përkoshëm është si një qadër, pra, si thash, i dobut, i përdoshëm vetëm për një kohë, kurse, trupin që përëndia ka përëmtuar në japi me njallin e të vdekurve, është një ndërtesë, pra një ndërtesë që është e përjeqme, pra që është e papriqme. Kështu pra të dashur më krishtin, ne duhet i shikojmë uh, e apostu Pavlit që kanë lidhje direkt me njallin e të vdekurve. Por apostoli thotë shtëpi jo të bër me dorë, por të përjetshme në qiell. Çdo të thotë të bër me dorë. Edhe ky trup toksor që kemi nuk është bër me dorë, por u bë me duart e Perëndis, sepse Perëndia uh, krijoi trupin e parë të Adamit dhe nëpërmjet trupit të Adamit krijoi edhe trupin e Evës. Por neve këtë trup e kemi me keni marrë të trashëguar nga prindët. Dhe koncepti me dorë do thot, ë uh, uh, është një është një trup i trashëguar nga njeriu tek njeriu. Prandaj është një trup i dobët sepse ai trashgon mëkatin sot gjyshor dhe për shkak të mëkatin sot gjyshor, trupi e, sëmuret, plaket dhe vdes. Kurse, trupin që do na ha Perëndia, ë, në ardhjën e dytë të Krishtit, ë është një trup i bërë pa dorë, pra është i krijuar drejt për drejt nga Perëndia dhe jo thjesht nga njeriu. Prandaj ai do jetë një trup i përjetshëm. Dhe uh, Apostu Pavli në lidhje me ngjallën e të vdekurve dhe ndryshimit të trupit ton na ka folur në letrën e drejtuar uh, Korintasve dhe më konkretisht thotë dhe këtë po them o vëllezër se mish dhe gjak nuk mund të trashëgoj mbretërinë e perëndis as prishja nuk mund të trashëgoj pa prishjen ë uh, dhe vazhdon të thotë ja po i them një mister të gjithë nuk do të vdesim por të gjithë do të shndrohemi në një çast sa hapë mbyll syt në tingullin e borisë së fundit sepse do të bjerë boria të vdekurit do të rinjallin të paprishëm dhe ne do të shëndrojmi sepse kjo prishje duhet të vesh mos prishin dhe e vdekshmea të vdesh pa vdeksin dhe prishja kur të vesh, vesh mos prishin dhe kur e vdekshmea kur të vesh pa vdeksin atërre do të realizohet fjala që është shkruar vdekja u përpi nga fitoria o vdekje ku është gjemajot o fer ku është fitoria jotë Uh, por gjëmba e vdjegës është mëkati dhe fuqia e mëkatit është ligji. Por falenderojmë Perëndin që na jep fitor me anë të Isu Krishtit Zotit ton. Prandaj o vëllezër të mi të dashur, qëndroni të fortë të patundur duke tepruar për herë në veprën e Zotit e duke ditur se mundimi juaj nuk është i kot në Zotin. Kështu pra të dashur me Krishtin, neve duhet besojmë në ngjalljen e të vdekur. Nuk duhet të trishtohemi kur trupi ynë i përkohshëm, toksor, uh, si them plaket, së muret dhe vdes. Ky është një proces uh, që neve do të akalojmë të gjithë, por ne kemi shpresin e njëllet së të vdekurve. Dhe përëndia ka përgatitur një trup tjetër, i cili është i firmëzuar nga shpirti, është një trup i përjetëshëm, ku, uh, si të them, agendat atmosferik nuk do kene asë një ndikim, uh, po ashtu është një trup që nuk do pësoj asë njëherë plakje, se mundi e vdekje do të jetë i përshtatshëm dhe do jetë një trup që do gëzoj me shpirtin e besimtarë dhe të drejtit ose fatyesisht do jetë një trup i cili do vuaj bashkë me shpirtin. Dhe ky është një trup që do përballoj mundimet e ferrit. Prandaj le të shpresojmë në ngjalljen e të vdekurve edhe kur jemi uh, përball vdekjes sepse uh, Perëndia na ka premtuar dhe na do të na një, një trup që i ngjan një godine që nuk është për me dorë, por të përjetshme në qiejt. Mendoj që këtu pra të dashur më Krishtin uh, ta mbyllim edhe takimin për sot, por të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë mirupafshim.